Një njeri i cili ka borx për shembull 500 euro. Por njëkohësisht 500 euro i ka, i posedon dhe don të jep zeqat. A duhet ta paguaj borxhin apo ta jep zeqatin? E para për ta dhënë zeqatin, duhet ta plotësoj një sasi. E është 85 gram ari i pastër, që i bie tjetë në këtë kohë për afërsisht 4.000 euro, rrëth 4.000 euro. Pastaj, 2.5% për tyre ta jep zeqat, dhe kjo mas një viti. Më thonë, nëse një vit qëndron kështu apo shtohet. Pra duhet ta ketë sasin e pasuris edhe të kaloj një vit. Po, qëllimi i personet që ka pyet, po më duket se është cili ka përparësi, a të paguhet borxhi apo të jepet zeqati. Përparësi ka të paguhet borxhi. Përderisa sa ke borxh, nuk e ke obligim ta paguash zeqatin. Pra një herë i lan borxhet, pastaj nëse të metet pasuri, nëse të metet të holla për ta paguar edhe zeqatin, do të thotë është më shumë se sa shumën që e cekëm, atëherë e paguan edhe zeqatin. Allahu di më së miri.